kaqe të ndryshme dhe nuk kanë vënë gishtin tek asnjë nga këto shkaqe. Saldimi i karrocës është një nga shkaqet që pretendojnë. Por gjatë këtij procesi gjyqësor, djali i të ndjerit Uran Deliu, i cili djali i ndjerit Deliu, i cili humbi jetën, që pretendohet që ka salduar karrocën, ka thënë që un kam qenë në shtëpi nga ora 10 deri në 12 kur ka ndodhur shpërthimi dhe babai nuk ka salduar karrocën. Un kam qenë aty 5 metra larg karrocës. Pra, është një dëshmitar okular, familjar e tjerë, që s'ka asnjë arsye ta mbajë këtë qëndrim. Vlen, kjo pastaj vlen për të shqyrtuar nga ata të cilët e ngrenë këtë lloj akuze. Por, mendoj që jashtë këtij konteksti thjesht eksperimental, është interesi kombëtar që duhet patjetër t'i preokupojë shqiptarët. Troç, ne nuk kemi këshillë sigurisë kombëtare. Ne bëjmë loj sikur kemi këshillë sigurisë kombëtare. Ne nuk kemi analist inteligjencës në Shqipëri. Ne jemi vend i NATO-s, por nuk bëjmë analizë inteligjente të burimeve tona dhe të burimeve të partnerëve. Ne marrim informacione, i shikojmë dhe i hedhim në vendin që na takon si informacion konfidencial. Nuk kemi ne një analizë të përditshme apo javore apo permanente të problemeve të inteligjencë që shtron inteligjenca apo strukturat e sigurisë. Dhe Shqipëria urgjentisht ka nevojë për një strukturë që bën pa tjetër analizën e sigurisë. Jemi vend antar i NATO-s. Ne e kemi parë çdo gjë vetëm se duke qenë në vend antar i NATO-s nuk na sulmon kush, sepse po na sulmoi do na vi NATO. E kam thënë dhe e përsëris. Shqipëria ka një detyrë imediate. Rama i pari dhe strukturat e tjera, ndërtimin e një lloj deterance ushtarake dhe ekonomike të vendeve antare të NATO-s në rajonin e Ballkanit. Zot Mediu, më lejoni të bëj dy pyetje të drejtë për drejta në lidhje me këtë çështje. A ka patur rol Shkëlzim Berisha në fabrikën e Gërdesit, shitje fishekëve? Po s'keni pse të më pyesni mua se Shkëlzim Berisha është në gjykatë dhe i ka bërë vetë deklarimet. Po sepse duhet. Sepse duhet vlej. Thuhet që ka patur telefonata me ju. Po pra dhe para dhe pas shpërthimit. Jo, s'ka pas para dhe pas shpërthimit, ka pas ditën përpara dhe mbas shpërthimit ja 3 orë më mbrapa, 2 orë e ca më mbrapa. Por një çështje të interesit tim që nuk e përballoja dhe nuk e zgjidha dot në Shqipëri. Donë që ishte një çështje shëndetësore, do thonë dhe kjo është e qartë. Ka një çështje familjare. Që lidhje ka? Pa, ta bëj pyetje ndryshe, Arber. Atere, që do më zgjidhe mua pas 2 ore gjysëm Shkëlzim Berisha? Do më hapte telefonin, ti thosha më hapi telefonin kryeministri? Unë kam qenë kontakt permanent me kryeministrin, kur ka ndodhë kjo njari. Unë kam pas një nevoj personal, nuk kam udhëtuar do t'ja shtetit vet atë dit, se duhet shkoja në Vjenë, nuk kam shkuar për faktin e thjeshtë sepse ndodhi ngjarja, dhe kanë qenë rrethanat familjare të cilat e kanë bërë të detyrueshme këtë telefonat edhe për shkak sepse ai kthehej nëpërmjet Vjenës. Kjo është e gjitha.